Në zonës përshëndetje, tema e sotme është përemër lidhor, pra do shohim disa veçori gramatikore të këti përemër. Kemi thënë që përemërat janë klasë ndryshueshme e fjalës, dhe në përgjësi ato të regojnë sende apo frymorë në mënyrë të pacaktuar. Po përemër lidhor, çfarë të regonë? Pse shërben ai? Përemër lidhor lidh një pjesë të varur përcaktore, me një gjymtyr, të një fjalie tjetër. E kemi theksuar dhe më parë, kjo fjali mund tjetë ose kryesore, pra të emërtohet pjesë kryesore, ose mund tjetë pjesë e nënërënditor. Shohim të dy fjali. E lexova me një frym librin, dhe fjalia e dytë, librin madhuruan për ditëlindja. I bashkoj këto dy fjali të thjeshta në një fjali të përbërë. E lexova me një frym librin që madhuruan për ditëlindja. Çfarë vëre? Vëre që, për emri lidhor që, ka zëvëndësuar emrin librin që unë e kisha, pra ne e kishim në fjalin e dytë. Dhe zëvëndësimi i një emri, apo grupi emror, apo për emri nga një për emri lidhor, bën që nga dy fjalit të thjeshta, ne të kalojmë në një fjalit të përbërë. Dhe themi gjithashtu që, ky për emër rimer veçorit gramatikore të emrit që ka zëvëndësuar. Dhe një herë theksoj që zëvëndësimi i emrit, grupit emror, apo për emrit nga për emri lidhor, bëhet qoftë për arsye stilistikore, po ashtu dhe për ekonomizim të gjuhës. Si mund të jetë për emri lidhor? Ndër për emrat lidhor më të përdorshëm janë për emrat e caktuar që dhe i cili. Pra, ata mund të jenë të caktuar dhe të pacaktuar. Po të pacaktuarit cilët janë? Janë për emrat kush, cili, që dhe çfarë, që ne në fakt i kemi parë për herë të parë si për emra pyetës. Ndalemi fillimisht tek përemrat që dhe i cili, pra tek përemrat lidhor të caktuar. Do flasim për formën e tyre. A janë të ndryshueshëm apo jo? Dhe nëse po, në cilat veçori gramatikore ose kategori gramatikore ato ndryshojnë? Fillimisht e filloj me përemrin që. Përemri lidhor që nuk ka asnjë kategori gramatikore, që do të thotë mbetet i ndryshueshëm, mbetet i pandryshueshëm në të gjitha përdorimet në fjali, pavarësisht formës që ka fjala të cilën ky përemër e zëvendëson. Le ta shohim me anë të fjalive. Njeriu që nuk punon, dheu t'i rëndon. Në pa u përdorur përemri lidhor që, do të kishim njeriu nuk punon dhe njeriu dheu t'i rëndon. Çfarë kemi bërë? Emrin njeriu e kemi zëvendësuar me përemri lidhor që. Dhe në këtë rast, njeriu ka këto veçori gramatikore. Është në rasën emrore, gjini mashkullore, numri njëjës trajt e shquar. Shohim tek fjalia e dytë. Gazetave që shtypën në letër, u ka rënë ndjeshëm tirazhi i shitjeve. Emri gazetave është në rasën dhanore. Çfarë desha të tregoj në përmjet këtyre dy shembujve? Desha të them që, pavarësisht formës apo ndryshimeve që pëson emri të cilin ka zëvëndësuar për emri lidhor që dhe i cili, që për emri që mbetet i pandryshueshëm. Pra, që ka mbetur edhe kur ka zëvëndësuar emri njeriu të rasës emërore, por gjithashtu që ka mbetur pra i pandryshueshëm edhe kur ka zëvëndësuar apo rimar emrin gazetave që është në rasën dhanore. Pra, për emri që nuk ka asnjë veçori gramatikore, është i pandryshueshëm. Kalojmë të për emri lidhor i cili. Çfarë veçorish gramatikore ka ai? Për emri lidhor i cili apo i cila, sepse është fjale ndryshueshme, ndryshon si pas gjinis, numrit, rasës dhe. Nga ana tjetër, ai bëhet bartës i veçorive gramatikore të emrit apo për emrit që rimer që zëvëndëson. Motra ime, e cila studion për piano, është shumë e talentuar. Cilin emër apo grup emëror ka rimar për emri lidhor e cila? Ka rimar motra ime. Motra ime është në gjinin femërore, numri njëjës, rasa emërore. Po kështu, po ta shohim me kujdes, edhe vetë për emri lidhor e cila
është në gjininë femërore numri 1-jës rasa emërore. Pra, ka marrë ose ka mbartur të gjitha veçoritë gramatikore të këtij grupi emëror të cilin e rimerr. Kam gjithë një kureshtje për librat e historisë të cilët shkruhen e rishkruhen ndër vite. Për emri lidhor, të cilët ka rimarr grupin emëror për librat e historisë. Po çfarë veçorisë gramatikore ka ky grup? Është në gjininë maskullore, numri shumës, rasa kallëzore. Po kështu e kemi dhe për emri lidhor të cilët. Në gjininë maskullore, të cilët, i cilin në njëjës të cilët në shumës, në numri shumës, si që them, dhe në rasën kallëzore. Besoj që para fjala për na drejton drejt kësaj rase pra për të mos gabuar. Fjala që rimerret nga për emri lidhor është i quajtur paraprijës, pra e sjellim dhe njëherë në kujtes, pasi mund ta kemi harruar. Po me se mund të shprehet paraprijësi? Paraprijësi mund të shprehet me emër si në fjalin. E gjeta materialin që kërkoje. Pra materialin është emri që rimerret ose paraprisi. Mund të shprehet me përemër vetor, përemër të pacaktuar, më në fund u binde dhe ti që je aq këmbgulës. Përemri, ti, ka shërbyer si paraprijës. Mund të shprehet me grup emëror. Mora notat e provimit që prisja prej kohësh. Paraprisi është notat e provimit dhe së fundi mund të shprehet me pjesë kryesore që i paraprin një pjesë të nënrënditur përcaktore si në këtë fjali. Le të vi kush të doj. Le të vi është një pjesë kryesore fjalie e fjalisë vërbër dhe kush të doj është pjesa e nënrënditur përcaktore. Pra këto ishin disa veçori gramatikore të për emrit që dhe i cili, por nuk kanë mbaruar sepse do ndalemi te rasa të lakimi i për emrit i cili, pasi që nuk lakohet, e thamë dhe më sipër. Lakojmë për emrin i cili në maskullore dhe i cila në gjininë femërore. Në emërore i cili, në gjinore i e të cilit, në dhanore të cilit, në kallëzore të cilin dhe në rridhore prej të cilit. Pra ishte lakimi i përemrit i cili në numrin 1-jës gjini maskullore. Në numrin shumës gjini maskullore, emërore të cilët, gjinore i e të cilëve, dhanore të cilëve, kallëzore të cilët dhe në rridhore prej të cilëve. Kthehemi në lakimin e këtij përemri në numrin shumës. M'falni, në gjininë femërore. E cila në numrin 1-jës, emërore e cila, gjinore i e së cilës, dhanore së cilës, kallëzore të cilën dhe në rridhore prej së cilës. Në shumës, në emërore të cilat, në gjinore i e të cilave, në dhanore të cilave, në kallëzore të cilat dhe në rridhore prej të cilave. Por duhet shtuar për përemrin lidhor që mund të përdoret ndonjëherë edhe me një parafjalë përpara, si në fjalinë e paraqitur në tabelë. I hodhi syt nga dritarja, në të cilën pasqyrohej perëndimi i zjarrt i diellit. Përemri lidhor të cilën është përdorur me parafjalën në një parafjalë rasës kallëzore. Këto ishin përemrat lidhor të caktuar. Çfarë do të themi për përemrat lidhor të pacaktuar, kush, cili, që dhe çfarë? Tham që këto përemra do të dalin si përemra lidhor vetëm në rastin kur përfaqësojnë ose kur zbërthehen në dy përemra. Njëri nga përemrat është lidhor dhe tjetri është përemër dëftor ose përemër i pacaktuar. Kush punon fiton? A mund të shpërbëhet përemri kush? Po, mund të zbërthehet në dy përemrat të tjerë. Ai që punon fiton, pra zbërthehet në përemrin dëftor ai dhe në përemrin lidhor që apo i cili. Në përdorim kemi përemrin cili, nisu me cilin të duash, ose në fjalin e tretë përemrin që, mos dëgjo që thot bota, pra atë që thot bota, do ishte nëse ne do të zbërthenem. Dhe një fjali me përemrin lidhor të pacaktuar qfar, bëj çfarë duhet bërë, pra bëj atë që duhet bërë. A dallon përemri nga lidhëzat? Dallon nga lidhëzat, e thash dhe njëherë kur punua me ushtrimet.
sepse jo vetëm që lidh pjesë fjalie me gjymtyrë, por gjithashtu është dhe gjymtyrë fjalie më vete si të gjitha gjymtyrët e tjera. Le ta shohim në këtë fjali. Merre librin që kërkove, në këtë rast kemi përdorim të përemrit lidhor që, dhe ky përemër gjithashtu është në rolin e kundrinorit të drejtë. Pse? Mbar të gjitha veçoritë gramatikore të emrit që rimer, dhe në këtë rast ka marr emrin librit që është në rolin e kundrinorit të drejtë. Pra shërben si kundrinori I drejtë. Po kështu, si kundrinori I drejtë shërben dhe përemri lidhor që kemi të përdorë në shembullin e sapo përmendur. I përmbledhim së bashku gjërat më të rëndësishme që tham rreth përemrave lidhor. Pra tham që një përemër lidhor lidh një pjesë të varur përcaktore me një pjesë tjetër fjalie, duke shmangur kështu përsëritjen e një emri të një grupi emror apo të një emri, më falni, të një përemrit të përmendur pak më parë. Mund të jenë, pra përemrat lidhor mund të jenë të caktuar dhe të caktuar që dhe I cili dhe të pacaktuar kush, cili, që dhe çfarë. Për sa I takon veçorive gramatikore të këtyre përemrave? Tham që përemri lidhor që nuk ka asnjë veçori gramatikore, pra nuk ndryshon gjatë përdorimit në fjali. Përemri I cili ka numër gjini ras dhe gjithashtu merr të gjitha veçoritë gramatikore, pra I mbart të gjitha veçoritë gramatikore të emrit që rimer në fjali. Po përemrat e lidhor të pacaktuar, kush, cili, që dhe çfarë? Do të jenë në rolin e një përemri lidhor vetëm kur ato janë të zbërthyeshëm në dy përemrat të tjerë. Një përemër dëftor apo I pacaktuar dhe një përemër lidhor. Këto ishin disa njohuri që ne menduam t'i paraqesim rreth përemrit lidhor. Bashk takohemi orën tjetër.